Pozita i ka bërë të gjitha veprimet e saj, nuk pori t'ju rendis të gjitha veprimet institucionale, me propozimet, me amendimet, me kalimet e projektigjeve, me tryezat, dhe nuk pori t'ju përmend të gjithë shkeljet e rregullores parlamentit apo dhe të kushtetutës, me të dyja këmbët nga mazhoranca. Ndërkohë nga ana tjetër, mund t'ju bëjmë dije, unë nuk quhem juriste, nuk jam doktoresh në shkencat juridike, jam doktoresh në shkencat kimike dhe ekonomike, mos ashtu, por ajo që duhet të them është që mund të drejtoheni shumë konstitucionalistëve, që Kushtetuta e Shqipërisë thotë që Parlamenti i Shqipërisë ka 140 deputet. Pra, Parlamenti është funksional dhe legjitim në momentin që betohet 140 deputet.